Konservatorët janë vënë edhe njëherë në lëvizje për një betejë të re në Downing Street, pasi qeverisja kaotike e Liz Truss mbërriti në fund pas vetëm 6 javësh. Kandidatët për ta zëvendësuar atë duhet të sigurojnë mbështetjen e të paktën 100 kolegëve, çka e kufizon numrin e garuesve në vetëm 3, duke qenë se konservatorët numërojnë 345 deputet. Ish-kryeministri Boris Johnson nuk e ka përjashtuar një rikthim, disa muaj pasi u detyrua të doriqej mes revoltës së parlamentarëve të tij. Ish-kancelari Rishi Sunak dhe Penny Mordaunt, të cilët humbën përballë Truss në garën për zëvendësimin e Johnson, shihen po ashtu si pretendent të mundshëm. Mediat britanike vlerësojnë se Sunak ka mbështetjen e më shumë parlamentarëve, i ndjekur nga Johnson dhe Mordaunt. Nëse Johnson do të rikthehej në krye të numrit 10, kjo do të ishte pa precedent për historinë politike në Britaninë e Madhe. Boris vjen të gëzoj mbështetje masive mes anëtarëve të partisë dhe shumë prej tyre janë të zemëruar që ai u detyrua të largohej para se të mbaronte mandatin 5-vjeçar. Problemi është se ai është një personazh përçarës brenda partisë dhe ka gjithashtu shumë parlamentar që nuk e duan rikthimin e tij për arsye që çuan në dorëheqjen e tij. Kandidatët kanë kohë deri në orën 14 të ditës së hënë të sigurojnë 100 mbështetës. Nëse tre prej tyre do të arrijnë pragun, pjesëtarët e partisë do të rrëzojnë njërin përmes një votimi në të njëjtën ditë. Fituesi do të zgjidhet pas një votimi online për dy kandidatët e mbetur, në një proces që duhet të finalizohet të premten e ardhshme. Liz Truss njoftoi dorëheqjen ditën e njëjtë pas 6 javësh katastrofike, me një plan reduktimi taksash që tronditi tregjet dhe zhvlerësoi poundin, largim të kancelarit të thesarit dhe sekretares së brendshme, kthes dramatike në politikën energjetike. Dhe në fund një sherrë mes konservatorëve në parlament, që vulosi humbjen e kredibilitetit të kryeministrës.